Shoqeta Kombëtare të Verbërve deklaron se do të padisë në gjykatën e Strasburgut shtetin shqiptar për mos indeksimin e pagës aftësisë së kufizuar për një periudhë 5-vjeçare, 2005-2010, detyrim ky që buron nga ligji për aftësinë e kufizuar. Profesor Sinan Tafaj, në cilësinë e përfaqësuesit ligjor të Shoqatës Kombëtare të Personave të Verbër, thotë se janë akumuluar 70 milion euro borxhe që qeveria duhet i kthejë mbrapsht personave të verbër. Ministria ka refuzuar që kjo çështje të zgjidhet gjyqësisht, do detyrohemi të drejtohemi gjykatës së Strasburgut. Bashkitë dhe komunat nuk janë fajtore për këtë lloj detyrimi prapambetur. Është ministria përgjithëse që i ka lënë mangut to dhe ajo duhet paguar, pavarësisht se ne paditë po i ngrem kundër bashkive. Deklarata Tafaj i bëri gjatë diskutimit të projekt buxhetit 2020 në Komisionin Parlamentar të Linjës. Veç të tjera, avokati i njohurit të drejtave të aftësisë së kufizuar deklaron se janë fituar një numër i madh proceses gjyqësore, të cilat kanë mbetur të pazbatuara. Ministri ka vendime gjyqësore, janë rreth 1 milion euro të pa ekzekutuara. Janë dhe 10 procese të tjera gjyqësore, që janë në proces, janë ngritur dhe do të ngrihen të tjera. Në komision mungonin drejtuesit e lartë të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe përfaqësimi i institucionit është bërë në nivel drejtorësh, që pranuan ekzistencën e borxhit ndaj të verbërve. Ndeksimi i takon një periudhe shumë të hershme, që nga viti 2013, fatmirësisht, indeksimi është bërë dhe është paguar. Ne nuk mund të parashikojmë dot fonde kur nuk e dim se sa është vlera që i takon gjithse cilit. Ajo që nuk i është paguar nga qeveria e mëparshme. Fakti që në vendimet apo në proceset gjyqësore ka pasur përfaqësues të ministrisë sonë, që ka dhënë dakordsinë për vendimin e gjykatës, do të thotë që ne e kemi njohur vendimin e gjykatës. Ndërkohë, përfaqësues të aftësisë së kufizuar ngritën dhe problemin e ndërprerjes totale të financimit nga qeveria për të vetmen qendër të specializuar për personat me aftësi të kufizuar që ndodhet në Vaqar, një investim i përbashkët për të cilin qeveria ka investuar miliona dollar. Një qendër vërtet fantastike, rreth 120 shtretër, 23 salla të posaçme, mendse me një kapacitet rreth 200 vet, ka mbi 1 milion sa euro pajisje të financuara nga homologët tanë perëndimor dhe ka 5 vjet që qëndron me enemitur, Ministria përgjithësi është shmangur dhe vazhdon të shmanget. Në momentin që nuk ka ardhur as nga qarku, as nga bashkia, kalojnë direkt nga buxheti i Ministrisë Financa. Në ligjin 8098 ka një nen, 10, që thotë, i ngre qeveria, i administron shoqatat verbë dhe financojnë qeveria. Pra është të thënë e zezan bit bardh. Ndërkohë, komisioni është njohur dhe me kërkesat dhe ankesat e grupeve të tjera të aftësisë së kufizuar, të komunitetit rom dhe atij egjiptian, sindikatave si dhe disa organizatave të shoqërisë civile.